Mirë, kthehemi në studio, flasim për ekonominë, do të trajtojmë një çështje shumë të ndjeshme sa i takon pensioneve, por edhe ekonomisë në tërësi. Unë kam lidhje drejt për drejt me Skype zonjën Teuta Nunaj Kortoçi. Teuta, shumë faleminderit që jemi ne. Përshëndetje dhe faleminderit dhe juve për ftesën. Faleminderit, kënaqësi gjithmonë për ne. Unë po nis diskutimin nga një statistik shqetësuese për pensionistët, pasi është bërë e ditur që në vitin 2024 50% e tyre paguhen, po themi, me pension të pjesëshëm për shkak të punës në të zezë që mund të kenë bërë ose në raste të tjera për mosnjohjen e kontributeve për shkak të humbjes së dokumentave apo ngjarjeve të ngjashme. Sa shqetësuese është diçka e tillë kur dihet që pensionet edhe të plota nuk janë në nivelin e duhur. Aktualisht neve po fillojmë të ndjejmë efektet e tranzicionit ekonomik, i cili në këtë rast na njohu me këto dy problematika të cilëve cekët në aspektin e të punësuarit. Pra informaliteti i tranzicionit. Informaliteti, po, informaliteti në nivellet larta dhe informaliteti në, e kemi ndarë gjithmonë në dy kategori, informaliteti i plot, pra punojësi nuk deklarohet dhe në momenti që ai nuk deklarohet do thotë që ai nuk paguan asnjë detyrim kundrejt kontributeve shoqërore. Dhe shëndetësore njëkohësisht, dhe dyta informaliteti i pjesëshëm, ku ai deklarohet vetëm me pagë minimale. Dhe problematika e dytë në këtë rast, që lidhet me pjesën e tranzicionit, ka të bëjë edhe me paga, të cilat ato kanë qenë gjithmonë në nivele të ulta. Neve përgjatë tranzicionin kemi prekur këtë pjesën ku një pjesë e madhe e punonjësve u larguan nga puna për shkak të mbylljes së kompanive publike, duke u klasifikuar brenda thonjzave si kompani komuniste ose kompani të cilat nuk shërbejnë më në ekonominë e tregut, dhe shumë pak prej tyre u rikthyen ose u kthyen në kompani rentabël, që do thotë mbanin njerëzit në punë. Po kështu edhe ato politikat publike që ndërmori qeveria e atyre kohëve, kryesisht me daljen e asistencës ose punojësve të cilët ishin me 80% të pagës ku nuk ishin lëndën e parë të siguruar, dhe kjo rriti atë kërkesën që kanë individet që më mirë të jem në shtëpi me 80% pagës se sa të jem në punë me 100% pagës, pra krijoi një lloj kulture që e cila është edhe është bërë akoma pjesë dhe është akoma pjesë tek ne, që më mirë të kemi ato lekët në xhep se sa të paguaj një kontribut ose të paguaj një sigurim shoqëror ose të paguaj një tatim. Dhe pikërisht në momentin kur neve po ndeshemi aktualisht pikërisht me këto problematika tranzicioni, dhe është vetëm fillimi. Pasi në vit në 30 vitet e ardhshme, gjithmonë kam theksuar në analizat e mia që në 30 vitet e ardhshme ne do të ndijmë të plot këto efektet e tranzicionit. Pasi këto punonjës jo vetëm që s'kan paguar kontribut, do thotë që ata në këtë rast kanë shumë pak kontribute ose vitet e tyre kontribute, jo vetëm që nuk plotësojnë maksimumin, po ja rash në minimal, dhe këto pensione që aktualisht po dalin, ky numër individësh që po del me këto pensione të pjesme, sa vjen edhe do rritet. Pasi cila është këshilla juaj, Teuta, për të gjithë personat që mund të kenë problematika dhe që po i drejtohen, ndoshta moshës së pensionit, mund të paguajnë sigurime shoqërore ekstra ose mund të jetë pensioni privat një alternativë? Realisht, unë marrë shumë komente, dhe shumë pyetje dhe shumë kërkesa nga individë të ndryshëm, të cilët më shkruajnë për mes mjeteve të komunikimit, duke marrë konsiderat atë shqetësimet që ata kanë. Për krahas të shqetësimit që ata nuk kanë paguar kontribute, shqetësimi dytë ishte është dhe pjesa që këta individ, një pjesë e dokumentave të tyre janë dëmtuar, ose nuk ekzistojnë, ose në këtë rast nuk janë deklaruar fare. Dhe individet që sot janë në marrëdhënie pune, që pas një periudhe X vjeçare ato do kalojnë në sistemin e pensionit, dhe komandimi im është të para në këtë rast të mos neglizhojnë pagesën e kontributeve shoqërore. E dyta, individet në këtë rast, sepse kushtet e pensionit vjen ai shpejt, dhe në momentin kur del në pension, nuk do kesh më as mundësi fizike të sigurosh të ardhur përmes një aktiviteti ose një alternative tjetër. Dhe ai pensioni do mbetet ndoshta për një pjesë të madhe të konsiderueshme të popullatës shqiptare, si gjëja e vetme ose burimi vetëm i të ardhurave. E dyta në këtë rast, të gjithë ata individë që janë në prag moshës së daljes së pensionit dhe kanë vite kontributive nën atë minimale që i kërkon detyrimi ligjor, që është 15 vite. Unë do rekomandoja në këtë rast se ato ta plotësojnë përmes pagesave vullnetare këtë plotësim 15 vite, pasi vërtet
mund të duket sikur ato nga xhepi i tyre do japin një vlerë konsiderueshme, por duke marrë në konsiderat mesatarën e gjatësisë të gëzimit pensionit, i cili po vjen duke u rritur në vazhdueshme, atëherë këta individ do kenë më tepër dinjitet për jetën e tyre që të kenë një pension sa do dhe minimal, se sa mos kenë asnjë të ardhur të tyre. Dhe këshilla e tretë në këtë rast që unë rekomandoja është në këtë rast që edhe individët që janë të punësuar të kërkojnë, pra kjo është pjesa e individëve, të kërkojnë shumë me fortë, me shumë insistim që ata të deklarojnë në fakt të plotë, në mënyrë që vlera e tyre kontributit të jetë e plotë. Ndërkohë për pjesën e biznesit, ajo që unë do kërkoj është të mos e trajtojnë më punojësin me kaq pak vlera, sa të vijojnë të deklarojnë pagat e pjesme ose në shumë raste dhe pagat e paplota. Ndërkohë, do të merret ndonjëherë seriozisht kërkesa për rritje të pensioneve në këndvështrimin tënd, sepse kemi dëgjuar për projekt ligje ose propozime që kanë shkuar në parlament, por ende jemi shumë të paqartë në rast se do të ketë një trajtim me seriozitet të tyre. Së pari do themi që çdo lloj kërkese që vjen për rritje pensioni, e cila nuk argumentohet, pra nuk vjen e shoqëruar me argumentin, se sa do jetë një fatu financiare, pra sa do kushtoj kjo rritje pensioni, edhe tjetër, si do jetë e mundshme që të mbulohet ky shpenzim për mes rritjes së të ardhurave, është një propozim në ajër, pra. Pra është një janë propozime të cilat nuk kanë, nuk do them që s'kanë vërtetësi dhe nuk janë as pak të azhonuar me realitetin. Por s'kanë bazë ekonomike. Nuk janë profesionalisht, nuk janë të vërtet profesionalisht. Pasi në qoftë unë dua të rrisë qoftë edhe një pag, ose në familjen tonë, qoftë unë dua të rrisë shpenzimin, nga 10.000 lekë shpenzimin në muaj dua t'i bëj 15, pyetja e parë që më bëhet, këto 5.000 lekë ku do ta gjej? Pra do rrisë të ardhurat, apo do heq shpenzimin nga 20 tjetër? Kur neve nuk të rrisim të rrisim kaj shumë, qoftë pensione, qoftë edhe pagat, pra çdo shpenzim që duam të arrisim, çdo shpenzim publik, në anën tjetër do themi me se do ta mbulojmë këtë shpenzim publik, sepse ne nuk mund të zgjidhim në thonjza një problem duke krijuar mira probleme ose shumë probleme të tjera, se në këtë vërtet atëherë neve nuk kemi zgjidhur asgjë, përkundrazi i kemi shtuar probleme vetes. Ndaj në këtë rast, kur neve flasim për çështën e pensionit, gjë e parë që do thoya se nuk duhet luajmë me këtë stres, është gati një katërta e popullatës rezidente në Shqipëri, pra nuk duhet luajmë me këtë me ndjeshmërinë kaq të madhe të kësaj strese. Jo të arrisim kaq që të arrisim aq, sepse më duket ndonjëherë si një lloj kongulleshkave që të arrisim 15 apo të arrisim 18 apo ta bëjmë 30. Dhe pse e them në këtë pjesë? Sepse ndjeshmëria është shumë e madhe dhe unë shikoj mira komente, të cilët kanë individët që janë kryesisht pensionistë që shprehin shqetësimin e tyre kaq të madh. Por ama, neve duhet jemi njëkohësisht dhe koshient, edhe fakti që neve kemi pensione kaq të ulta, është dhe pikërisht faktin se ne kemi kontribuar kaq pak. Ndaj në këtë rast në thonjë, nuk duhet jemi kaq të çuditur për këto nivelet, por nëse ne do duham realisht të rrisim dhe realisht të marrim konsideratë të stres, dhe duhet mendohemi mirë, ka mundësi për të rritur, por asnjëherë në këtë rritje kaq golopante që të ketë një dyfishim të masës së pensionit, sepse ku flasim për pension, nuk ku flasim për një rritje mujore, por një rritje e cila ka efekte në vite.